अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज मैं फिर आपको सहाबा मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की मजलिस में लेकर जाऊंगा। उनकी रवायात जो बयान कर रहा हूँ। ये रवायात एक अजीब नक्शा खींचती हैं उन लोगों के ईमान का और इसी तरह हज़रत मसीह हज़रत विलायत शाह साहिबी इबीड़ी हज़रत सैयद हुसैन अली शाह साहिबी त्रिगोन se unë kisha pasur shumë pak raste që ti takohesha Masiut e Premtuar salam, sepse kisha një punë ku rrallë herë gjeja pushime, kisha barbet në bazë të një andre. Andra ishte kështu që atëherë isha vendosur në Madhopur, aty ku dilte edhe lumi bari doab i lartë. Pash që një grup njerëzish me pamje të hishme, pra të cilëve ecte, para të cilëve ecte një burr shumë të pashëm, shumë i pashëm, në veshje elegante, e stolisur me një kuror me shkëlqim vërbues, kalon pranë murit të apartamentit tim, dhe ata u ngjitën në qati ndërsa unë isha fjetur në obor. Aty u thirr ezani me anë të boris, që u dëgjua shumë larg. Pastaj mu duk sikurse ata po faleshin. Mande ata u kthyen nga muri im. Kur kaluan pranë shtratit tim, pra tregon ëndrrën e tij dhe thot, kur kaluan pranë shtatit tim, ata mu drejtuan mua dhe than, o vëlla, nxirë jashtë ndyrësinë dhe papastërtinë tënde. Unë në ëndër ju përgjigja, sigurisht zotri. Kur ai kaloi tutje, unë e pyeta shokun që e ndiqte pas, se kush është ky zotri? Njëri prej tyre tha, a nuk e njihni? Ky është Hazrat Mirza sahibi. Po atë ditë në sabah, shoku im, doktor Muhammad Ismail Khan sahibi, rahmet pas, trokiti në derën time. Kur unë dola jashtë, ai mu drejtua duke thënë, Shah sahib, jeni Barahmedian? Unë pyeta se si? Sonte kam parë në ëndër që ishit ulur në klinikën tuaj. Pra ai tregon që sonte kam parë në ëndër që ishit ulur në klinikën tuaj,
unë hy brenda dhe nga Arkza nxjerr një gjybe të bukur që i shkon për 7 juve. Pastaj unë sjell kopse shumë të bukura dhe i qep ato në gjybe. Pra, jo vetëm që ai vetë shikoi këtë ëndër, por Zoti i Lartësuar ja tregoi këtë ëndër edhe shokut të tij Ahmedian, si shenjë që ai tashmë pritet nga Ahmediati. Po, do të bëhet Ahmedian sepse që ai tashmë priret nga Ahmediati dhe do të bëhet Ahmedian sepse gazon një natyrë të dëlirë. Ai Rafen, sidoqoftë, pas një farë kohe vajta në shtëpinë e vjerit tim, Sejed Akbar Shah Rahmet Past, komshiu im i ndjeri Mirza Ghulamullah Sahib mu afrua mua. Ishte dita gjumas, unë bashkë me të shkova në xhamin Aksa. Aty ai bëri të ulisha shumë pranë mimberit. Kur erdhi Mesih premtues selam, atëherë ai foli me atë në lidhje me betin tim. Huzuri me shumë dhe mshuri kapi dorën time me dorën e tij, ndërsa të tjerët bën bet duke vënë dorën mbi shpinën time. Hazrat Inayatullah Sahibi Rafen në ngjarjen e tij të betit duke thënë: unë bëra bet në vitin 1901. Atëherë unë mund të isha rreth 15 vjeç. Kur erdha në Kadian për herë të parë, mora me vete edhe një shishe parfumi. Këtë rrugë e bëra me këmbë. Këmbëtur në batala, kur pash shishin e parfumit, përveç një pike, i gjithë parfumi ishte avulluar. Më erdhi shumë keq. Pas dite, unë e takova huzurin. Pra kur erdhi në Kadian, thot, pas dite, unë e takova huzurin, kur ai erdhi në çatin e xhamis Mubarak për faljen e akşamit. Pastaj fillova të shtypje këmbët dhe i thash, pra për respekt, dhe i thash, kisha sjell një shishe parfumi, por ai mu prish gjatë rrugës. Unë ja thash shishen huzurit, ndërsa ai më tha, ke fituar sevap për një shishe të mbushur. Bëra bet pas akşamit dhe qëndrova atje për 10 ditë. Njëherë, kur kthehesha nga Kadiani, mbrita në qytetin Batala, isha shoqëruar me një fermer. Bujtëm në Batala, ai fermer më pyeti, a kishit marrë leje nga Hazrat Sahibi? Unë ju përgjigja jo. Më erdhi keq, që pse nuk i kisha marrë leje. Atë natë pash në ëndër, që huzuri ulur në shtrat, hante bukë dhe më porositi, edhe mua, që të haja bashkë me të. Gjysmën e hëngri vetë dhe pjesën tjetër e mbarova unë. Huzuri më tha, shkoni, ju jap leje për të shkuar. Ai Rafen isha kryekëput analfabet, madje më merrja edhe gjuha, ndërsa tani jam plotësisht i rregullt, pra nga mirësitë dhe lutjet e mësuesit e premtues selam. Hazrat Sheikh Ataullah Sahibi Rafen një ditë isha qëndruar afër zomës Rumbullakët, aty ku ishte dyqani i babu Fakhruddin Multani. Teksa doli Mesih premtues selam nga dera e xhamis Mubarak dhe më thërriti mua, "Mia Ataullah, ju lutem, çoni këtë letër në kutinë postare." Më erdhi shumë mirë që huzuri dinte edhe emrin tim. Çdo ditë në akşam huzuri pinte në një gotë të thjesht qumësht. Huzuri pinte në një gotë të thjesht qumësht zihet, të pazir. Dikush e pyeti, "Huzur, mos e përdorni qumështin e pazir." Huzuri ju përgjigj që shumë kush prej të dërguarve të Zotit kanë përdorur qumështin e pazir. Pas një farë kohe, kur isha i punësuar pranë departamentit të telegrafisë, u sëmura rënd nga tuberkulozi. Mora leje dhe shkova në Kadian. Unë qëndroja në shtëpinë e kalifit të parë, radhiyallahu anhu, sepse përmes tij kisha pranuar Islamin në qytetin Xhamu. Kalifi i parë filloi mjekimin tim për shkak të kësaj lidhjeje të fortë shpirtërore. Çdo mëngjes më jepnin oriz të zier me fasule dhe vezë të ziera dhe pastaj pija ilaçe. Mu hidhrua goja nga duke ngrënë gjëra që nuk kisha shumë qef.
një ditë unë ju luta bashorte së kalifit të parë se o nën, më është hidhruar goja dhe nëse mundeni më bëni ndonjë gjë tjetër të kripur që të ndryshojë pak shija e gojës. Ajo më tha që Molvi sahibi, pra kalifi i parë, do të zemrohet shumë. Megjithatë, ajo më dha pak qorp duke kulluar atë nga specat dhe gjërat e tjera. Ditën tjetër kur Molvi sahibi mati pulsin tim, më pyeti, çfarë kishit ngrënë në darkë? Tani, huduri thotë që tani doktorët të mëdhenj bëjnë analiza, por akoma s'gjen dot shkakun. Ndërsa kalifi i parë vetëm i mati pulsin dhe pyeti se çfarë kishte ngrënë, sepse pulsi i rifte më me rëmbim. Unë i thash asgjë. Ai la mësimin e Kuranit dhe shkoi në shtëpi me vrap dhe pyeti bashorten se çfarë kishte ngrënë ata Allahu dije në darkë. Ai tha që pas bukës kishte kërkuar me ngulm diçka tjetër, prandaj kishte pirë pak qorp. Molvi sahibi u zemrua edhe me gruan e vet, si dhe me mua, që pse kisha gënjur. Gjithsesi, Molvi sahibi ja rrefeu Mësuesit e Premtuar selam pa kujdesin dhe gënjeshtrën time, duke thënë se unë nuk kujdesesha fare për shëndetin tim. Vuaja nga tuberkulozi. Unë në fakt isha dobësuar shumë nga kjo sëmundje. Madje edhe Mësiu i Premtuar selam u zemrua nga sjellja ime. Më mbaruan edhe dy muajt e lejes. Molvi sahibi kishte shumë merak për shëndetin tim. Më dha ilaçe që të përdorja vetë dhe tha që do të lutej për mua. Kur ju paraqita Mësiut e Premtuar selam, i thash që po nisesha për në Rawalpindi, sepse mua ma ka mbaruar leja. Lutuni për mua, sepse nuk jam mirë nga shëndeti. Huzuri u lut për mua dhe pastaj më tha, gjatë faljeve tuaja duhet të bëni lutje me shumë përullësi, madhëngjim dhe përmallim. Duhet të shkruani vazhdimisht letra këtu në Kadian. Duhet të vini më shpesh. Pastaj më tha, heqni dorën nga pakujdesia dhe neglizhenca në ushqim. Betohuni fort para Zotit. Ai është falës. Ai është falës i madh dhe i gjithëmëshirshëm. Dhe sigurisht ai do t'ju dhurojë shëndet të plot. Pastaj ai rëfen, kur u ktheva në Rawalpindi, në orën 1:30 të natës, pash një ëndër në një gjuhë të huaj, të cilën nuk i kuptova dot. Nga habia rash në sejdë para Zotit dhe u luta me shumë malëngjim, që o Zot, fuqia jote përfshin çdo gjuhë. Të lutem, tregoma kuptimin e kësaj ëndre. Atëherë Allahu i lartësuar e mëshirën e tij të veçantë rreth orës 2:30 të natës, më bëri që të shqiptoja fjalat healthy. Domethënë i shëndosh. Ky zë i përsërit shëm më zgjoje nga gjumi. Tani kanë kaluar më shumë se 20 vjet dhe nuk kem shqetësuar as nga dhimbja koke. Për kësaj, ndihma e Zotit më bekoi çdo punë timen. Unë nuk kisha asnjë fëmijë. Zoti më bekoi me 3 djem dhe 4 vajza. Një tjetër sahabi, Hazrat Malik Berkutullah sahibi, i biri Hazrat Malik Niaz Muhammad sahibi Rfen. Babai im dhe Malik Bereket Ali sahibi ishin Ahmedian, që për vitit 1897-98. Ndonë se unë duke ndjekur shembullin e tyre isha Ahmedian që nga fëmijëria. Por në vitin 1904, kur isha 14 vjeç, bëra bet në dorën e Mësuit të Premtuar selam. Sa herë që bënte bet dikush, edhe ne bënim bet bashkë me të, me qëllim që të merrnim pjesë në atë lutje që Huzuri bënte në fund të bërjes së betit. Nga njëherë shumë veta bënin bet dhe njerëzit duke hapur qalmat e tyre, i shtronin në derit e duart e Huzurit. Të gjithë i kapnin ato qalma dhe kështu bëhet beti. Hazret Doktor Omerdin sahibi Rfen. Unë jam lindur më 28 korrik 1879.
Dhe betjen e Mesihut e premtuar selam e kam bërë më 30 qershor 1905. Unë jam antarësuar në sistemin e testamentit më 23 korrik 1928 me numër 2898. Kam shërbyer në cilësinë e presidentit të xhamatit të Nairobis, Keni, pra në Afrikë për 2 vjet që për tetorit 1924. Pastaj kam qenë edhe antar i bordit ekzekutiv. Unë jam kontabël i xhamatit të Nairobis për 15 vjetësh dhe për 3 vjetësh shërbej edhe si sekretar i testamentit dhe zjafetit. Unë erdhe në këtë vend në shkurt të vitit 1900 gjatë kohës së doktor Rahmet Ali Sahibit, Sufi Nabi Baksh Sahibit, kontabël dhe doktor Bashar Ahmed Sahibit. Kam parë njerëzit duke u antarësuar në xhamat në shumicë vetëm duke parë moralet e larta dhe mshurinë dhe zemërbutësinë e doktor Rahmet Ali Sahibit. Kjo është hera e parë kur veshëm kur veshet më dëgjuan zërin e këtij imamit të kohës. Pra shikoni, shumë kush u interesuan për fenë islame dhe për xhamatin vetëm duke parë këto virtyte të larta, zemshurinë dhe zemërbutësinë. Ai rëfen më te, unë i dorëzova çështjen e fatit tim pragut të Zotit dhe fillova të lutesha me përgjërim dhe mallëngjim të fortë çdo ditë me këmbëngulje gjatë faljes së tahajjudit, që o Zoti im i dashur dhe i gjithdijshëm, dëgjoj kërkesën time dhe udhëhiqmë në rrugën që është e drejtë në të dijen tënde, që të mos flakem nga rruga e udhëzimit, sepse unë vetë jam modest, i dobët, gjunaqar dhe i paditur e të tjerë. Kështu që Zoti im dëgjoj lutjen time dhe filloi një varg ëndrash të vërteta. Pastaj pash 2 ëndra shumë të qarta. Bazuar mbi to, më 30 qershor 1905 i bëra bet Mesihut e premtuar selam përmes një letre që i dërgova nga stacioni Krego, Krajina Kusumo, afër kufirit me Afrikën Lindore, kushtuar nga gjermanët, pra aty ku shërbeja si përgjegjës i spitalit. Sapo kisha bërë betin që fillova të përjetoja një kënaqësi të tillë në ibadet që as nuk kisha përfituar, sepse ishte kohë kur engjëjt e pastër të Zotit më zbrisin mua. Në çdo post, në çdo letër shikoja përmbushjen e shpalljeve të Mesihut të premtuar selam, ndërsa zemra për herë më brengose për të takuar e Mesihun e premtuar selam. Shqetësimi im i kaloi çdo kufiri. Përfundimisht më erdhi koha për pushime. Zoti më mbushi një dëshirë që t'i ofroja një dhuratë Mesihut të premtuar selam. Pra Zoti më mbushi me një dëshirë, domethënë më frymëzoi që të ofroja një dhuratë Mesihut të premtuar selam. Vendosa që do të merrja me vete 4 vezë strutsi. Për të siguruar ato dhe për t'i marrë leje, mu desh të bëja përpjekje në portin gjerman, sepse leja e tillë nuk jepe në Afrikën Lindore. Në tetor të vitit 1907 u nisa për vendin tim. Kur u ktheva në Gujarat, pash që babai dhe vllai im ishin kundër xhamatit musliman Ahmedia. Fillova të lutesha për ta në çdo namaz me shumë mallëngjim. Zoti më ndihmoi, kështu që babai im bashkë me disa shokë të tij u pajtua që të shkonte në gjelsën e Kadianit. Ne mbërritëm në qytetin e bekuar të Kadianit për gjelse të vitit 1907 bashkë me xhamatin nga Gujarati. Me të mbërritur në Kadian, pash diçka të manitshme. Xhamatet të mëdha dhe personalitetet të shuara të gjithë ishin të itur dhe pa përmbajtur për të takuar huzurin. Ata bënë përpjekje të mëdha këmbëngulëse për të siguruar vetëm një takim me Mesihun e premtuar selam. Kjo më çuditi pa mas, sepse kisha shkuar atje si një musafir vetëm
si një musafir vetëm për pak kohë, ndërsa po prisja për këtë takim për 2 vjetësh. Kisha në dëshirë të përzimër të takoja mësuesin e premtuar alayhis salam në vetmi, gjë që nuk po duke e mundshme. Xhamati i Gujaраtit ishte i zënë duke ngrënë bukë në bujtinën e musafirëve, ndërsa unë po sillesha ande këte në përpjekje për të mundësuar takimin. Teksa kaloja rrugicën poshtë xhamisë Mubarak, kur u takova me një vëlla, unë i thash se kam ardhur nga një vend i largët dhe kam shumë dëshirë që të takoj mësuesin e premtuar alayhis salam në vetmi. Ju lutem, më tregoni ndonjë mënyrë. Ai më tha duke treguar hyrjen e një dere që këtu shpesh kalon një plakë vjetër, shërbëtore në shtëpinë e mësuesit të premtuar alayhis salam. Ju duhet të flisni me të. Ne sa mbaruam bisedën, mu duk ajo zonjë. Unë shkova me shpejtësi dhe i thash, zonjë, kam ardhur nga një vend shumë i largët dhe kam shumë dëshirë që të takoj mësuesin e premtuar alayhis salam. Por ai është i vetëm. Do të jem shumë mirënjohës nëse mund t'i përcjellni huzurit mesazhin e musafirit. Ajo plak me kënaqësi dhe butësi më tha, prisni këtu sa të kthehem. Ajo u kthye më një herë dhe më dha këtë si hariq dhe që më është përmbushur dëshira ime. Huzuri porositi, ngjituni lart. Unë me vrap në uftova baban tim, i cili qëndronte me disa shokë të tjerë, jo ahmedian, dhe i mora me vete. Ne sa u ngjitëm lart dhe qëndruam në obor që u qel kanati i dritares. Me të dalë jashtë, huzuri na u drejtua duke përshëndetur assalamu alaikum. Për fat të keq, nuk patëm mundësi që t'i thoshim selam i pari. Babai im Rahmet Pas, edhe pse ishte kundër mësuesit të premtuar alayhis salam, u të qaste ra në këmbët e tij. Huzuri e ngriti kokën e babait tim dhe i tha, e vetmja qenie që është e denjë për sejdë është qenia e Zotit të lartësuar. Pastaj unë nxora ato 4 vezë trutësi dhe i dhash si dhurat. Huzuri bojarisht i pranoi ato dhe me shumë dëmshuri dhe dashuri më pyeti për qëndrimin tim në Afrikë dhe për udhëtimin. Huzuri, duke kapur dorën time me dorën e tij, tha, nuk duhet të jepemi shumë pas kësaj dunjaje. Duhet të konsiderojmë veten si ai musafiri i cili ka bler biletat e udhëtimit dhe tani po pret për makinë në dhomën e pritjes. Huzuri më porositi veçanërisht që të bëja shumë istighfar dhe më tha që ti shkruaja letrat vazhdimisht duke rikujtuar për lutje. Pastaj huzuri mori betin e babait tim bashkë me disa shokë të tij jo ahmedian. Pas betit huzuri u udhëhoqi lutjen dhe këtë lutje i drejtoi Zotit me të qarat me ngashërim, saqë ai u përlot nga mallëngjimi dhe kishim shumë vështirë që të ndalonim lotët. Zemra mu zbut aq shumë që gjerë sot sa herë që kujtoj për dhënien e duarve në duart e huzurit, pamjen e nushme të fytyrës së tij, për lotimin e syve të hishëm të tij, udhëtimet e tij, udhëzimet e tij dhe kërkimin e faljes për mua, gjunaqar, porositë e tij të përsëritura për të shkruar letrat e tij. Pra sa herë që i kujtoje të gjitha këto gjëra kur kalojnë ndërmend, i gjithë shpirti im dridhet si rryma dhe lotët më derdhen si rëke. Sa i bekuar ishte ajo kohë, kam parë me sytë e mi se si u zhduken malet e fuqishme, oqeane dhe stuhit e përndjekjes nga lutjet e profetit të dashur të Zotit. Dhe pash që kundërshtarët e tij më të përbetuar i tuteshin për ballimit me të. Lëri dietarë dhe studiuesit e kundërshtarëve, vetë njohja dhe dietarëve të xhamatit musliman Ahmedia duke si errësirë karshia saj hënë të plotë. Askush nuk guxonte të shtonte diçka nëse Mesihu premtuar alayhis salam ishte i pranishëm. Sidoqoftë bara bet, pas betit, huzuri na gëzoi duke dhënë dorë secilit
dhe pastaj në dha leje për të kthyer. इजाजत दे दी। Kur anëtarët e Xhamatit Ahmedia të Gujaраtit dëgjuan rafimin tim për këtë takim, më thanë me keqardhje, pse nuk na more me vete? कि हमको क्यों ना साथ ले गए। फिर एक रिवायत है Pastaj është një rafim tjetër nga Master Abdurrauf Sahibi, i biri Ghulam Muhammad Sahibit. Ai rafin 1800 se në fillim kur akoma isha i vogël dhe vazhdoja shkollën e mesme të në Bera, atëherë në qytetin tonë u përhap lajmi që në Kadian është lindur një person që pohon se është Imam Mehdi. जमाने में Ky lajm mbriti edhe në mahallën tonë. और उस वक्त Pra që një person me emrin Mirza Ghulam Ahmedi deklaron se është Imam Mehdi. एक शख्स पैदा हुआ है Unë isha i vogël dhe nuk kisha shumë njohuri, por vllai im, që quhej Ghulam Ilahi, duke lexuar librat e tij, pranoi atë. कि एक शख्स Madje edhe emri i tij është shënuar në 313 sehab. Në fakt, emri i tij gjendet në librin Anjam-e Asam në numrin 249 si Usta Ghulam Ilahi Sahib nga Bhera. उसने Vllai im shënoi emrat e të gjithë antarëve të familjes sonë në formularin e betit. 13 साहबा Atëherë edhe unë lexoja librat dhe broshurat e mësuesve të premtuar alayhis salam. Madje ato i lexoja edhe në xhamin ton në darkë. Madje disa prej tyre unë i di përmendesh. गुलाम अल्लाह साहब Sidoqoftë unë के नाम से edhe mua më lindi dëshira që të takoja Mirza Sahibin. Shpesh pas faljes së akşamit ndalesha pranë një ure të vogël dhe i lutesha Zotit: O Zot, किताबें और इश्तिहार nëse ky Mirza është i vërtetë, atëherë më dërgon në Kadian. Por nëse ai është gënjeshtar, पढ़कर atëherë më lër të mbetem këtu. बशन और अब्दुल्ला अथम तो Për provimin e klasës 10 vjeçare shkova në Rawalpindi dhe isha dëshmitar kur u eklipsuan Hana dhe Diali në vitin 1311 të kalendarit hijri. एक पुल पर बैठकर Atëherë isha në shkollë akoma kur mbarova provimin अगर मिर्जा सच्चा है kur mbarova provimet në vitin 1898, atëherë vllai im Ghulam Ilahi më mori edhe mua në Kadian. नहीं है Atëherë bëra bet në duart e mësuesve të premtuar alayhis salam. ध्यान में नहीं रावलपिंडी Xhamia ishte shumë e vogël atëherë. जमाने में चांद ग्रहण और Pasi që qëndrova atje për disa ditë, u ktheva në Bera bashkë me vllain tim. उस वक्त में मिडिल की जमात में Hazret Maulvi Nuruddin Sahibi ishte i njohuri i vllait tim, prandaj ai shkroi: "Dërgoj vllain tënd Abdurrauf në Kadian." मुझको Pra kështu, me mëshirën e Zotit, në vitin 1899 të mbrita sërish në Kadian. उस वक्त छोटी U takova me mësuesin e premtuar alayhis salam dhe Maulvi Sahibin. Maulvi Sahibi dinte për arsimin tim, si dhe për gjendjen time, मेरे भाई se isha i varfër, prandaj ai më ofroi një vend pune në medrese. के अपने भाई अब्दुल Kështu që në vitin 1899 u caktua si mësues fillestar me një pagë për 8 rupish. जान पहुंचा Atëherë, gjithsej ishin मुलाकात की 6 dhe 7 klasa, का इल्म था unë vazhdova këtë punë deri në vitin 1902. पढ़ा लिखा हूँ Atëherë, Maulvi Sherli Sahibi ishte drejtor shkolle. Unë u jepja mësim nxënësve të klasave të para मुझे मुलाजम dhe falja të 5 namaze bashkë me mësuesin e premtuar alayhis salam. 1899 Maulvi Abdul Karim Sahibi udhëhiqte faljen. Pas të 5 faljeve, ulesha në komendin e mësuesit të premtuar alayhis salam. जमातें थीं Kur hynte në xhami, की क्लास नहीं होती थी para se të udhëhiqet namazi, Hazrat Masih premtuar alayhis salam ndante shpaljet, ëndrat dhe vizionet e tij me ne. उस जमाने में मौलवी Edhe unë kënaqesha për atyre. थे Pas namazit, nëse gjeja mundësi, i shtypja këmbët. नमाजें हजरत मसीह Nga njëherë Masih premtuar alayhis salam darkën e hante në xhami, जबकि edhe unë u bashkohesha atyre musafirëve. कराते थे Nga njëherë haja edhe prej asaj që mbete në pjatat e mësuesit të premtuar alayhis salam si te berruk. तो हजरत साहब नमाज पढ़ने से पहले Pas faljes së akşamit, huzuri ule në stolin e xhamisë Mubarak. मैं भी उनसे हज उठा Ai në tregon të lolo gjarash, rreth porosive të Zotit, shpaljeve që kishte marrë dhe ëndrave të tij. था कुछ अरसा Për kësaj në tregon të shpalje që kishte marrë rreth मेहमानों के साथ मस्जिद में खाना खाता doji Qiragdin nga Xhemu dhe Molvi Kremdinit. रख लेता मगर Rreth Master हजरत साहब Abdurrauf Sahibit shkruhet në fusnot रंगारंग के कलमात se ai ishte pensionisti i Sadr Anjuman Ahmedia. मिस्टर डोई
ishte në punës në shkollën Talimul Islam. Më pas u emërua shefi i zyrës. Filloi punë si mësues në vitin 1899 dhe vazhdoi atë deri në vitin 1902. Pastaj punoi edhe në zyrën e revistës Review of Religions. Pastaj nga viti 1906 deri në vitin 1927 shërbeu në cilësinë e shefit të zyrës në shkollë. Unë kam besuar mësuesit e premtuar selam që kur u zhvilluan eklipset e hënës dhe të diellit, pastaj Molvi Muhammad Abdul Aziz Sahibi, i biri i Molvi Abdullah Sahibit, i cili kishte pranuar xhamatin në vitin 1904 rrëfen. Para se të tregoj për betin tim dhe rrëfej për ngjarjet që kam dëshmuar vetë rreth mësuesit e premtuar selam, e ndije e nevojshme që t'ju kallëzoj rreth babait tim, rahmet pas, Maulana Molvi Muhammad Abdullah Sahib, sahabi i mësuesit e premtuar selam. Edhe ky rrëfim është mjaft interesant, sepse babai i tij ishte përpjekur të provonte vërtetësinë e mësuesit e premtuar selam dhe bëri bet ku i umbush mendja në çdo aspekt. Pra ai rrëfen. Meqense edhe ai kishte bërë bet në dorën e mësuesit e premtuar selam dhe kishte mjaft ngjarje ku ishte i pranishëm vet, por ato nuk u ruajtën dhe ai u nda nga jeta. Prandaj ishte shumë e rëndësishme që sipas thënies së famshme al-waladu sirrun li abihi, do me thënë djali mban të fshehurat e babait të tij. E kam për detyrë që të rrëfej edhe ato ngjarje. Babai im i nderuar zotëri Molvi Muhammad Abdullah, banori i fshatit Bheni, zyra postare Sharkpur dhe krahina Shekhupura, i përkiste shkollës Ehle Hadith dhe konsiderohej një ndër liderët më me zë të popullit. Molvi Muhammad Hussain Batalvi dhe Molvi Nazir Hussain nga Delhi kishin emëruar atë si sekretari i përgjithshëm i shoqatës Ahle Hadith. Duke dëgjuar emrin pra të organizatës së tyre, duke dëgjuar emrin dhe famën e tij, banorët e të Ghulam Nabi në Gurdaspur që ishin Ahle Hadith e ftuan atë. Banorët e njoftuan atë se shumë afër fshatit të tyre ndodhet edhe qyteti i Kadianit, ku shtetësi Mirza Ghulam Ahmedi ka shpallur se Zoti i dërgon shpalljet hynore. Ai ka bërë një profeci për lindjen e një djali që akoma nuk është përmbushur. Fillimisht e lindi një vajzë dhe pastaj lindi edhe një djalë, i cili pas një farkoje vdiq. E ani të bëjmë debat me këtë njeri, sepse sipas tyre shpalljet hynore janë ndërprer tani. Pra babai im shkoi në Kadian, kur Mesihu premtuar selam akoma nuk kishte bërë ndonjë deklaratë në lidhje me statusin dhe titullin e tij. Ai kishte pohuar vetëm për marrjen e shpalljeve nga Zoti i Madhërisëm. Ato ditë Huzuri po shkruante librin Brahin Ahmedia. Babai im mbërriti në Kadian dhe zhvilloi një bisedë me mësuesin e premtuar selam në lidhje me profecinë e sapo përmendur, pra të lindjes së një djali të premtuar. Babai im më pyeti, nëse shpalljet tuaja do të ishin të vërteta, atëherë pse nuk u përmbush profecia juaj rreth lindjes së një djali? Se pari lindi vajza dhe mande një djalë, edhe ai vdiq. A profecit tuaja gjithmonë ashtu dalin? Duke dëgjuar këtë, Mesihu premtuar selam u përgjigj, a profecia që kishte bërë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam rreth kryerjes së haxhit, a ishte plotësuar po atë vit? A kishte kryer profeti haxhin atë vit? Babai u përgjigj, nëse jo atë vit, atëherë vitin tjetër sigurisht ai kishte kryer haxhin. Atëherë Mesihu premtuar selam i tha,
Unë kur kam thënë se djali do të linde gjatë këtij viti? Kjo është profecia e Zotit dhe do të përmbushet patjetër, pa marrë parasysh vitin, sepse ka një periudhë kohore. Kështu biseda mbaroi. Maulvi sahibi nuk shtoi ndonjë pyetje tjetër, por vazhdoi të ngullte këmbë për këtë akuz se nuk u përmbush profecia juaj. Pastaj në njoftimin e botuar me 22 mars 1886, Mesihu premtues selam kishte kufizuar afatin e përmbushjes së profecisë si 9 vjet. Dhe pastaj nënvizoi këtë pikë edhe në njoftimet e tjera botuar për tij. Pastaj ai rëfen se si u përmbush profecia e lindjes së birit të premtuar. Meqense babai im zotronte shumë mirë gjuhën arabe dhe persiane dhe ishte i pashembullt në morfologjinë dhe sintaksën e gjuhës arabe, retorik dhe prozë, prandaj nuk përfitoi dot asgjë nga përgjigjja e dhënë. Është vërtet se çdo çështje varet nga koha e saj. Deri atëherë ai ngullte këmbë në kundërshtimin e tij. Huzuri duke shqyrtuar dijen dhe njohurinë e tij përmes biçedës së bërë, dalloi që ishte një njeri intelektual. Prandaj huzuri i tha, Maulvi sahib, kam shkruar një libër me titullin Brahine Ahmedia, si përgjigje ndaj akuzave të kundërshtarëve. Unë gjithashtu kam shpalur një çmim për 10.000 rupish për atë që hedh poshtë argumentet e mia. Do të ishte shumë mirë nëse ju të qëndronit këtu për disa ditë dhe të redaktoni tekstin që do të dërgohet për shtyp, sepse akoma nuk i kemi dërguar për botim. Madje do t'ju paguajmë, do t'ju shpërblejmë edhe për redaktimin e bërë. Por fatkeqësisht babai im nuk e pranoi këtë dhe u kthye duar bosh. Kaluan 15 apo 16 vjet mbi refuzimin e tij. Megjithatë, babai im kishte dëlirësi në natyrë. Sa herë që dikush i drejtohej Mesihut të premtues selam me gjuhë të pahishme dhe fjalë fyese, ai ndalonte menjëherë dhe i thoshte se Zoti na ka ndaluar nga fjalët e rënda fyese, edhe kundër idhujve. Pra këto ishin disa prej virtyteve që ai kishte, të cilët shërbyen si mjet për të fituar hidajet. E gjithë kjo kohë kaloi në heshtje, derisa erdhi viti 1902. Deri tani kishte lexuar librat Jeng-e Muqaddas dhe Aina Kamalat e Islam të Mesihut të premtues selam. Për këtë arsye ai u kishte marrë përgjigje shumë pyetjeve, por i linden shumë dyshime dhe pyetjeve të tjera. Kështu që ai i hartoi 21 pyetje dhe u nis për në Kadian për të bërë debat me Mesihun e premtues selam. Shkoi direkt në xhamin Mubarak, kreu namazin me xhamat. Ai dyshonte se Mirza sahibi ka disa spiun që zbulojnë çdo gjë nga musafirët e ardhur dhe pastaj këto të dhëna çojnë brenda. Veç kësaj, ai mendonte se dhomën ku qëndron Mirza sahibi ka disa dyer dhe ai ka caktuar derën e veçantë për çdo qëllim. Momentin që vjen musafiri për të takuar atë, ai ka informacion paraprak. Prandaj ai i thotë atij, ju keni këtë emër, ju keni ardhur nga filan vendi për filan punë e të tjerë. Pra këto ishin saqe theme për hapur rreth Mesihut të premtues selam, prandaj ai nuk foli me askënd. Pastaj djali i tij rëfen, duke dëgjuar këto gjëra, musafirit i mbushet mendja që sigurisht ky është ndër evliat e Allahut, që vetvetiu kallzon çdo gjë. Sidoqoftë, edhe Maulvi sahibi kishte këtë dyshime. Prandaj kishte vendosur që edhe Maulvi sahibi kishte këto dyshime, prandaj kishte vendosur që nuk do t'i tregoj asgjë askujt,
कि वहां जाके मैं मुनाजरा करूं। Prandaj shkoi direkt në xhami, pa folur me askënd. किसी को कुछ नहीं Por më vonë kuptoi se kishte gabim dhe ky सीधे गए nuk kishte vetësi një trillim nga kundërshtarët. ले गए, उसकी भी एक वजह थी, आगे बयान होगी। Meqense ishte koha e faljes, वक्त पहुंचे prandaj ai fali namaz me xhamat. Pastaj Hazrat Masih premtullahi salam u vendos në stol në oborin e xhamisë, ndërsa personat e tjerë u ulën rreth tij. एजेंट रखे हुए हैं, Pas takimit, Moli sahibi e përshëndeti Mesihun e premtullahi salam me selam आदत होती है ना। dhe Shehu Razi filloi t'i shtypte këmbët. मिर्जा साहब जिस कमरे में रहते हैं उसके Domethënë Shehu Razi u afrua Mesihut e premtullahi salam dhe filloi t'i shtypte këmbët. और हर एक गरज के लिए अलग-अलग Mesihu premtullahi salam i tha, nuk është mirë që të sprovosh të dërguarit të Zotit. मिर्जा साहब के पास जब जाता है Pra kjo ishte një shenjë që ai i dëshmoi që në takimin e parë me Mesihun e premtullahi salam, पूछते हैं e cila më vonë u bë arsye për të fituar besimin. और आप फलां Në fakt, baba im tregonte वगैरह वगैरह se ai kishte lexuar në një hadith से मेहमान को यकीन हो që një ndër shenjat e vërtetësisë së Imam Mehdiut është जाता है, कुछ नहीं बताया që këmbët e tij nuk do të jenë të मेहमान को यकीन हो जाता है कि यकीनन वली अल्लाह që këmbët e tij do të jenë të sheshta dhe jo normale. साहब के दिल में भी Domethënë nuk do të kenë grop, por do të jenë të sheshta. इनके दिल Pra me këtë qëllim ai filloi të shtypte में अगर मुझसे कोई këmbët e huzurit, पूछेगा तो किसी को कुछ por ai gjeti dy shenja. Së pari, नहीं, अब सीधे मस्जिद që sipas porosisë së profetit sallallahu alajhi wasallam këmbët e Mesihut të premtullahi salam ishin e të vërtet të sheshta. खुद ही कहते हैं कि ये Së dyti, गलत साबित हुआ huzuri vet i tha që nuk është mirë që të vëmë në provë të dërguarit të Zotit. या नमाज हो रही थी Askush nuk ja kishte treguar këtë. गुजारी 10 veta rinë atje dhe shtypnin këmbët e Mesihut të premtullahi salam. और दूसरे Por ai kur nuk i kishte thënë ato fjalë askujt बाज़ मुलाकात që i tha ditë atij. सलाम अलैकुम Pra që nuk është mirë që të vihen në provë profetët e Zotit. चुपके से हजरत के पैर पकड़कर दबाने शुरू किए तो हज़रत मसीह मौला Pra, ने फरमाया कि खुदा के si erdhi ndërmend करना अच्छा नहीं होता që personi që shtypte këmbët e bënte vetëm për provë dhe në të vërtet ashtu ishte. हज़रत मसीह मौला ने फरमाया Pra, ishte një shenjë e qartë që ai pa atë ditë me sytë e vet dhe fitoi freskinë e besimit. डाल दिया कि ये Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. वजह है। बहरहाल कहते हैं कि ये एक निशान था जो हुजूर की पहली मुलाकात में ही आपने मुलाजा फरमा लिया Pastaj baba im i tha Mesihut të premtullahi salam, के लिए मुमिन huzur, kam disa pyetje. के बारे में कह रहा है। Nëse më lejoni, dua t'i bëj ato. फिर लिखते हैं कि बात ये Huzuri e lejoi. जनाब Moli sahibi shtroi pyetjen e parë कि मैंने एक हदीस या रवायत में që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte një kujdestare me emrin Emen, Emen, që e ushqente kur ai ishte i vogël. या गड़ा नहीं होगा I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam po thuaj çdo ditë shkonte në shtëpinë e saj जो होते हैं उस तरह dhe ja tregonte shpalje të reja dhe ajo kënaqe duke dëgjuar ato. Kjo vazhdoi derisa i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë. फिर दबाने के लिए उसने नहीं पकड़ा था ये देख Hazrat Abu dhe Hazrat और इसके Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu एक तो uzgjoz zvendësi i tij. हुजूर के पाँव में हस्बे अंशार Një ditë edhe ai shkoi për të takuar atë. ज्यादा नहीं था Pra, Hazrat Emin radhiyallahu ta'ala anha. कि नबियों का इम्तिहान करना अच्छा नहीं होता Hazrat Emin zuri të qante. जबकि 20 आदमी Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu e pyeti, मेरा दबाया कर apo qani nga vdekja e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam? हज़रत मसीह सामने जो उस वक्त हुजूर ने फरमाया कि खुदा के नबियों का इम्तिहान करना अच्छा नहीं होता ये कैसे ख्याल पैदा हो गया कि उस वक्त दबाने वाला इम्तिहान Kjo është praktika e Allahut e cila u përmbush. था भी इम्तिहानी दबाना Ajo përgjigj, jo, बैयन निशान unë po qaje sepse u ndërpresh palja Zotit. Pra, nëse Hazrat Emin radhiyallahu ta'ala anha besonte në ndërprerjen e shpalljes së Zotit, atëherë si arrini ju që të thoni se ajo vazhdon edhe sot? हुक्म हो तो अर्ज करूं Hazrat Masih premtullahi salam ju përgjigj, मौलवी साहब ने पहला a ju besoni se ummeti musliman është ummeti më i mirë sipas fjalëve të Zotit? Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas? मौलवी साहब Domethënë ju jeni populli më i mirë dalë ndonjëherë për hir të njerëzimit? एक हाजना Molvi sahibi tha, po, unë e pranoj këtë. तैमन इनका नाम था Mesih premtullahi salam atëherë sa, रोजाना या अक्सर दफा a ju pranoni edhe këtë पहुंचकर që sipas ajetit वही से wa idh uhitu ila al-hawariyina आप मसरूर रहते al-Maida खुश हुआ करते थे ajeti 112 अलैहिस्सलात तो wa uhayna ila Musa और हज़रत Sura Qasas ajeti 8 wa uha rabbuka ila an-nahl
Sura An-Nahl ajeti 69. मिलने के लिए तशरीफ ले गए। Pra sipas këtyre ajeteve, dishepujt e Isait alayhis salam, nëna e Musait alayhis salam dhe bleta, të gjitha këta kanë marrë dhe marrin shpalljen e Zotit. थी जो पूरी हुई। Molli Saibi tha, po, sigurisht, ata kanë marrë shpalljen në të kaluarën, madje edhe sot ata e marrin atë. Atëherë Mesih premtues alayhis salam i tha, atëherë aval ky ummet është më i katandisur se sa dishepujt e Isait alayhis salam, femrat e popullit të Musait alayhis salam dhe kafshat e insektet e tjerë. Pra ata të gjithë gëzuan shpalljen hyjnore, ndërsa ummeti të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam njërazi ummeti më i mirë të privohet për saj. Molli Sahibi tha, këto shembuj që tregoni ju janë përmendur në Kur'an. A mund të më tregoni që sipas Kur'anit edhe ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të gëzojë shpalljen hyjnore? Mesih premtues salam tha, nëse ju pranoni që popujt e mëparshëm kanë përfituar nga komunikimi i Zotit, ndërsa këtu Allahu i Madhërisëm me anë të sures Al-Fatiha, rreth të cilës besoni që nuk kryhet namazi pa të, dhe këndimi së cilës është e detyruar në çdo rekat. Pra, përmes kësaj sure, na mëson këtë lutje: Suratal ladhina an'amta alehim, do të thënë, o Zot, udhëhiqna në rrugën e atyre të cilëve u ka bërë mirësi, madje bekona edhe neve me mirësi të tilla. Pra, derisa ata popull kanë dhuntin e shpalljes hyjnore, atëherë val pse të mos gëzojë edhe ky ummet dhuntin e shpalljes së Zotit përmes lutjes. Së dyti, Allah thot në Kur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sura Fussilat ayeti 31. Do të thënë, me të vërtet ata që thanë Zoti ynë është Allahu, e pastaj u përmbajtën asaj fjale me qëndrueshmëri, atyre u zbresin engjëjt e Zotit, të cilët u thonë, mos u friksoni dhe mos u pikëlloni, dhe gëzojeni xhenetit që ju është premtuar. Hazrat Mesih premtues salam tha, se përmes kësaj vërtetohet shpallja hyjnore me anë të engjëjve, e cila është jetike për besimtarët dhe të qëndrueshmit e këtij ummeti. Pastaj tha, së treti, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Dhe më thënë për besimtarët që i druajnë Zotit, ka si hariqe në këtë jetë si dhe në ahiret. Sura Yunus ajeti 65. Pra nëse këto si hariqe nuk janë shpallje hyjnore, atëherë çfarë janë ato? Pra përveç kësaj, huzuri gjithashtu të citoi shumë ajete të tjera të Kuranit në lidhje me vazhdimin e shpalljes hyjnore. Baba im tha, huzur, kjo është e vërtetë që në bazë të këtyre ajeteve vërtetohet vazhdimi i zbritjes së shpalljes hyjnore. Por, në qoftë se këto dëshmi gjendeshin në Kuranin famlar, atëherë përse i Hazrat Umme Emen radhiyallahu anha u shpreh që in qata'atil wahyu, do të thënë u ndërprer shpallja. Ajo nuk kishte dieni për këto ajete? Hazrat Mesih premtues salam sa, Molli Sahib, ju lutem, më tregoni që përse fjala al-wahyu mban alif lam, pra al, përse kjo fjalë ndiqet ose i vjen përpara alif lam. Kjo alif lam është tregues për atë shpallje që merrte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, të cilën ai i tregonte çdo ditë Hazrat Umme Emen radhiyallahu anha. Pra ajo shpallje hyjnore e ligjeve të Kuranit famlar që merrte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte sigurisht i ndërprerë. Madje është ndërprerë. Tani, ku vërtetohet që shpalljet e asaj kategorie janë mbyllur për gjithmonë, ndërsa ajetet e Kuranit qartazi mbajnë zbritjen e shpalljes hyjnore? Molli Sahibi nuk foli. Madje nuk bëri as ndonjë pyetje tjetër. Pra, nga 21 pyetje që kishte sjell me vete, ju mbush mendja vetëm nga përgjigjja e parë. Pastaj Mesih premtues selam mbajti një fjalim të gjatë, plot argumente, dhe përmes tij u dha vetë përgjigje të gjitha akuzave që kishte sjell ose pyetjeve që kishte sjell Molli Sahibi me vete.
Para Molli sahibi kishte sjell ato pyetje me vete edhe kishte futur në xhep dhe nuk i kishte përmendur askujt rreth tyre. Molli sahibi u çudit pa mas dhe mendoi që nëse ky person nuk gëzon shpallën hyjnore, atëherë si mësoi ai për pyetjet që kishte Molli sahibi në xhep dhe nuk i kishte bërë. Ai i mbeti heshtur për disa qaste dhe pastaj i tha Mesihut premtues selam: Huzur, shtroni dorën tuaj, sepse dua ta bëj bet. Pra ai në atë qast bëri bet dhe pastaj kur nuk pati ndonjë dyshim rreth Mesihut premtues selam. Besimi dhe bindja e tij i rriteshin gjithnjë e më shumë. Madje pas vdekjes së Mesihut premtues selam u bashkua betit të kalifit të parë radhiyallahu anhu. Pas një ngurim, u nënshtrua edhe kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Alhamdulillah ala zalik. Pastaj djali i shkruan: Shumë prej banorëve të Bariduabit dhe Qinabit që ishin edhe prej mbështetësve të tij të fuqishëm. Edhe fillimisht ishin shprehur që nëse Molli sahibi pranon Mirza sahibin, atëherë edhe ata do të bashkoheshin me të. Por kur Molli sahibi u kthye nga Kadiani duke bërë bet, ata të gjithë u bën kundërshtarët e tij dhe filluan të kurdisnin plane për të vrarë atë. Molli sahibi përballoi të gjitha këto kundërshtime me durim dhe qëndrueshmëri. Vazhdoi edhe për hapjen e mesazhit të Ahmediatit. Ai shërbeu pothuajse 18 vjet si misionar nder. Me bekimin e Zotit rreth 300 persona apo më shumë i u bashkuan xhamati musliman Ahmedia. Pra përmes tij तो हम सब सिलसिले बैत में दाखिल हो जाएंगे। लेकिन हुआ क्या कि जब आपने बैत कर ली तो सबके सब आपके pra këto ishin disa prej rrëfimeve dhe ngjarjeve të atyre njerëzve të cilët duke pranuar Mesihun e premtues selam, jo vetëm që u përforcuan nga ana shpirtërore, por fituan edhe njohjen e vërtetë të Zotit. Ju shfaqën aspekte të reja të dashurisë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe për shkak të kësaj dashurie të qiltër, lismëria dhe besnikëria tyre me shërbëtorin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam te kaloi çdo lidhje tjetër materiale apo farefisnore. Allahu dërgoft mira mëshira dhe bekime këtyre njerëzve fisnik dhe na mundsoft edhe neve që pasi që jemi lidhur me betin e imamit të kohës, të përmbushim të drejtat e kësaj lidhjeje. Na mundsoft Allahu që të sjellim ndryshime të pastra dhe të qiltra në veten tonë. Amin. Allahumma amin. Na ka mbërritur një lajm të trishtuar pak para se të nisesha për xhuma. Akoma po presim për detaje. Një familje po kthehen nga namazi i xumas në Karachi, Pakistan. Zotri Saad, i cili ishte hipur në motociklet, është martirizuar në këtë ngjarje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Ndërsa të afërmit e tij që gjendeshin në një makinë janë plagosur. Allahu ja lartësoft shkallët martirit në të ndjerë. Do të shtjellohet kjo ngjarje kur do të mbërrin hollësitë të tjera. Sipas lajmeve të deritanishme, të plagosrit janë jashtë rrezikut për jetë. Megjithatë, lutuni që Allahu i ruajë nga të gjitha pasojat e këtij sulmi dhe u dhënë shërim të shpejtë dhe të plotë. Po kështu na ka mbërritur një lajm për martirizimin nga Gatialia, Pakistan. Allahu lartësoft shkallët shpirtërore këtyre martirëve. Gjendja e përgjithshme e Pakistanit na lyp që të bëjmë shumë lutje për të. Allahu i ruajt çdo ahmedian nga çdo lloj dëmi dhe humbje. Përveç kësaj, inshallah do të udhëheq një xhenaze. Kjo xhenaze përket zonjës Sayyida Amturrahman sahiba, gruaja e zotri Sayyid Abdul Ghani Shah sahibit nga Rabua, e cila ka ndruar jetë më 15 tetor
pas një sëmundje të gjatë. Zonja Ndier ishte bia e zotri Kureshi Abdurrahman sahibit, sahabi i Mesihut e Premtuar selam. Ishte shumë e kujdesshme për faljet dhe xhirimet e saj. Merrte pjesë në sakrifica financiare dhe kontribonte për te mundësisë së saj. Ishte një zonjë shumë e shoqërueshme dhe mikpritëse, e thjeshtë nga natyra dhe i pëlqente të bënte një jetë modeste. Gjatë kohës kur ishin të lejuar gjelset mbledhjet vjetore në Pakistan, deri në 50 mysafir qëndronin në shtëpinë e saj. Për të saj që vinte nga kuzhina e xhamatit, ajo gatuante edhe vetë diçka për të gjithë. Përgatiste edhe çaj për të gjithë mysafirët. Kur mësonte për vajzat e të afërmve se nuk kanë arritur të bëjnë stolit për shkak të gjendjes së ngushtë, atëherë ajo u jepte stolit e saj atyre vajzave. Kështu që përfundimisht nuk i mbeti asgjë. Fëmijët e vet gjithmonë i këshillonte që të shërbejnë xhamatit. Është rezultati i edukatës dhe porosive të saj se të gjithë fëmijët e saj po shërbejnë në xhamat. Ishte anëtare e sistemit të testamentit që prej vitit 1953 dy nga fëmijët e saj janë vakfin e zindagi, pra kanë dedikuar jetën e tyre për hir të fesë. Një djalë është mësues në Pakistan në Vakfe Jadid, pra mësues fetar, ndërsa një djalë, Abdullah Masud sahibi, është në Spanjë dhe ishte në Spanjë dhe tashmë shërben në Kili. Allah dhënë sabër, durim dhe kuraje të gjithë të afërmve të saj dhe u mundsof që të përjetësojnë virtyutet dhe mirësitë e saj. Një ndër nipat e saj është misionar dhe shërben në departamentin e botimit në Rabua. Munir Majave sahibi, sekretari im personal, është dhëndri i saj. Pra, 4 persona nga familja e saj janë vakfin e zindagi. Allah u plotësof dëshirat dhe shpresat e saj që kishte ajo me fëmijët e saj. Allah u shtoft fëmijëve të saj në mirësi dhe vepra të mira. Allah lartësoft shkallët shpirtërore dhe u dhënë sabër dhe kuraje të gjithë fëmijëve dhe vajzave të saj. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.